Ragazzi, riprendiamo il discorso riguardo a delle materie che abbiamo inserito quest'anno e che fortemente ho voluto io, e tutto quello che riguarda l'ovo prodotto. Atë rimani pak diskutimi në lidhje me gjitha produktet dhe recetat e ndryshme që mund të bëjmë me vezët, që dhe unë insistova për të përdorur linjën e produkteve Europa. Questa azienda sono felicissimo di averla portata qui in Albania, a Tirana. Jam shumë i lumtur që këtë agjenci ne kam sjell këtu në Tiranë. Dal signor Neranzi. Dhe faleminderit zotit Neranzi. Perché? Perché io faccio parte in Italia di questa azienda. Sepse unë në Itali jam pjesë e kësaj agjencie. Quindi ho toccato con mano le i prodotti e sono realmente molto facili da utilizzare, ma qualitativamente è il top che si trova in Italia. Sepse jo vetëm duke qenë pasicier, un jam i pari që vendos duart për të punuar me këtë produkt, por realisht janë një produkt cilësisë maksimale. Quindi cosa sono i prodotti ovo? Atëherë, çfarë janë produktet ovo? Praticamente sono delle uova che vengono separate meccanicamente. Praktikisht janë vezë të cilat ndahen në mënyrë mekanike, ma prima di separarle vengono trattate a varie temperature. Por para se të çahet, trajtohen në temperatura të ndryshme. Per innanzitutto purificare il guscio dell'uovo e garantire una carica batterica già molto molto bassa. Pra, për të garantuar një ngarkesë bakteriale, për të garantuar që ngarkesa bakteriale që veza ka të jetë në minimumin e vet për të minimizuar rreziqet. Quindi abbiamo tante varietà di uova, abbiamo l'uovo intero, albume. Kemi disa varietete të produkteve Eurova, kemi albuminën ose të bardhën e vezës, kemi vezën e plot, kemi të verdhën e vezës, che hanno la durata solitamente di 80-100 giorni. Që kanë një jetëgjatësi prej 80 deri në 100 ditësh. Quindi che praticamente è un'azienda che certifica la qualità dell'uovo intero. Perché questo? Lo certifica e ci garantisce che l'uovo deposto entro i 5 giorni viene lavorato e trattato. Quindi possiamo dire che usiamo le uova fresche. Ky është një produkt shumë i veçantë për shkak se është i certifikuar dhe nga agjenci të tjera, dhe certifikimi funksionon në mënyrë të tillë që kompania e dërgon produktin e vet në një palë të tretë dhe ajo ofron të gjitha testime laboratorike të ndryshme për ta certifikuar, dhe me certifikimin ne jemi të sigurt që veza e marrë si lëndë e parë brenda 5 ditëve përpunohet dhe vendoset në paketime të tilla tetra pak më pas për të shpërndarë. Questo vale per tutti i tre prodotti, quindi albume, uovo intero e tuorlo. Se vengono lavorate le uova entro i 5 giorni, possiamo dichiarare di fare un prodotto con le uova fresche. Kjo është një teknikë përdorur për të gjitha paketimet dhe formatet e linjës që kompania Europa ka, dhe në këtë mënyrë mund të garantojmë që këto produkte mund t'i përdorim njësoj si të ishin vezë të freskëta. Parliamo un attimino del tuorlo. Flasim pak për të verdhën e vezës. Il tuorlo in questo caso lo abbiamo senza una percentuale di zucchero, quindi allo stato puro. Të verdhën e vezës e kemi pas edhe 1% sheqeri, pra e kemi në gjendje të pastër. Però in azienda esiste il tuorlo con una percentuale di zucchero che è intorno al 47-50%. Por në agjenci ekziston dhe një e verdhë veze e cila ka një përmbajtje sheqeri në brendsinë e saj rreth 44-50%. I vantaggi di avere un tuorlo con lo zucchero, avantazhet të pasur një të verdhë veze me sheqer, sono molto importanti. Janë shumë të rëndësishme. Per la lavorazione del prodotto innanzitutto, per la conservazione. Në radhë të parë, duke qenë se jemi dhe pasticier për përpunimin e produktit, në radhë të dytë për jetëgjatësinë e tij, konservimin, e anche per lo sviluppo che abbiamo nelle nostre ricette. Dhe për zhvillimin e ndryshëm që mund ta përdorim në recetat të ndryshme që kemi. E lo stesso identico prodotto, solamente che viene trattato in maniera diversa.
e quindi con una pastorizzazione molto molto diversa. Dhe bardha e vezës praktikisht në linjën e produkteve është pothuajse e njëjtë, por pasterizimi është një proces tjetër që e bardha e vezës i nështrohet. I vantaggi dell'albume, quindi quali sono? Cilat janë avantazhet e të bardhës e vezës? Abbiamo all'interno praticamente tutte le proteine. Praktikisht kemi të gjitha proteina në brëndsi. Che si trovano all'interno dell'albume, quindi nella separazione viene separato e comunque il 100% dell'albume viene raccolto molto molto facilmente. Me teknikat e përdora arrim që të nxjerrim pothuajse 100% të gjithë pjesës proteinike që e bardha e vezës ka. I vantaggi degli ovoprodotti sono che la carica batterica è pari a zero. Avantazhet e produkteve Euroovo është sepse ngarkesa bakteriale e tyre është në vlera zero. Però dobbiamo fare molto attenzione nel momento in cui li apriamo e bisogna chiuderli per bene, asciugare i tappi, la conservazione va sempre controllata. Por duhet të bëjmë shumë kujdes në momentin që e hapim produktin, sepse në momentin që e hapim, patjetër ekspozojmë nga ngarkesa bakteriale të cilat ndodhin prezente në duar, në ajër, në ujë, në letrat që fshim kudo. Prandaj në momentin që e hapim është e rëndësishme që duart të kemi të pastra, tapën ta lajmë ta pastrojmë mirë. Quindi questi sono dei prodotti che andremo a usare quest'anno, ma la gamma è molto molto più ampia. Praktikisht to janë disa nga produkte që do përdorim këtë vit, por pa tjetër, gama e produkteve që kemi është shumë herë më e madhe se kjo. Perché questo? Perché esistono dei prodotti a base di albume e abbiamo ricostruito all'interno delle meringhe, meringa italiana, meringa francese. Përse kemi pa tjetër dhe disa produkte të tjera të cilat janë bazat të gatshme që me një lehtësi shumë të thjesht mund të ndërtojmë direkt një mareng italiane ose franceze. In questo momento non sono disponibili, ma a breve io penso che ci attrezziamo anche per avere la bakery in Norvegia. Shumë shpejt do të kemi prezent. Adesso lascio la parola al professore Alken per approfondire un attimino il discorso delle uova. Atëherë do flasim edhe pak bashkë në lidhje me vezën. Prego. Vezën si një produkt në pasicike, por përveç proteinave, do shërbej edhe si një emulsionant, sepse të ke bardha e vezës dhe të ke verdha e vezës, ju do keni ato emulsionantët të cilët do ju bëjë lidhjen e ndryshme të recetave tuaja. Kemi të verdhën e vezës, e verdha ka përqindjen e lartë, ka një përqindje yndyrore më të lartë se sa e bardha dhe kjo do ju duhet për të rregulluar përqindjen e yndyrës në recetat e ndryshme, gjithashtu jep edhe butësi, jep edhe një fraksion proteinik, pa tjetër ka dhe një sasi shumë të lartë vitamina, sepse në të verdhën e vezës kemi dhe disa vitamina shumë të rëndësishme, që janë vetëm 4, janë të tërëshme në yndyrë dhe janë D, E, K dhe A. Ju i mbani mend deka. Thoni deka dhe keni mbajtur mend të 4 vitamina të tërëshme në yndyrë. Një gjë shumë e rëndësishme për vezën është dhe bardha e saj, ndryshe mund të themi protein, sepse një sasi shumë e madhe është të përbërë nga ujë dhe pjesa tjetër është protein, ku quhet ovoalbumin, proteina e vezës, ka një vlerë biologjike shumë të lartë dhe një sasi kalorish shumë të ulët. Që juve me këto të dyja mund të eksperimentoni, mund të bëni receta nga më të ndryshme, qoftë duke përdorur të verdhën, qoftë duke përdorur të bardhën. Nëse përdorni vetëm të verdhën, patjetër receta do kenë një numër kalorish më të lartë, ndërsa nëse përdorni të bardhën e vezës, mund të ulni numrin e kalorive që mund të bashkëpunoni në vende të ndryshme, mund të krijoni receta origjinale, duke qenë hipokalorike me sasi të lartë proteinike që tani është bërë edhe trend kohë të fundit, njerëzit e preferojnë shumë, sidomos të gjithë personat që merren me aktivitet fizik, por edhe jo vetëm. Një gjë shumë e rëndësishme që dua të them edhe për vezën, dhe pse produktet e linjës Euroovo janë shumë të mira, është sepse vetë veza si një produkt është shumë delikat, që do të thotë, në momentin që prodhohet, vjen nga një zonë delikate. Në këto kushte, ka disa kontaminant, ka disa bakterie, ka ngarkesa mikrobike, të cilat janë të rrezikshme për ne dhe dëmtojnë shëndetin tonë. Vetë veza si një produkt, në stresën e saj të jashme, përveç zhgullit, ka një cip shumë të hollë, ajo si një mbrojtje natyrale. Por kush e garanton që ajo cipa ruhet për një afat kohor siç ndodh në rëndom në për supermarkete, qoftë edhe në përkushtje shtëpiake.
Prandaj, në momentin që bëhet fjalë për produkte të gatshme si linja e Europës, kjo na siguron që veza gjatë këtyre 5 ditëve të përpunohet duke ulur ngarkesën bakteriale deri në minimumet e saj. Ju punoni në mënyrë të sigurt dhe gjithashtu merrni edhe të gjitha vlerat e larta ushqyese që veza ka për të ofruar. Le të themi në gjuhën popullore janë ato mikrobet që na thoshin më përpara. Salmonella është një nga mikroorganizmat më të rrezikshëm që shkakton diare, shkakton të vjedha, shkakton marrje mend, shkakton gjendje debulese dhe është një kontaminant shumë i rrezikshëm. Por në vezë, ndryshe nga le të themi pula që përmban vetëm salmonel, ka edhe disa bakterie të tjera që janë Shiritia coli. Të dyja këto së bashku janë shumë kanë një rrezik potencial shumë të madh për ne. Prandaj, në momentin që bëhet fjalë për produkte të gatshme që merren, trajtohen, kalohen në një temperaturë të caktuar për të realizuar shkatrimin termik të këtyre mikroorganizmave, ne jemi të sigurt ndaj salmonelës. Dhe përveç kësaj, pse kanë avantazh? Sepse tregoj një histori të shkurtër për një rast që më ka ndodhur. Para një javë u elmova vet nga salmonela, për shkak të pulës së pagatuar. Dhe çfarë ndodhi? Salmonella ka nevojë për një temperaturë të caktuar që të shkatërrojë, le të themi, siç ka çdo bakter tjetër. Ju pishni ushqimin në furrë, praktikisht përveç se ndryshoni strukturën fiziko-kimike të gjithë elementeve që përbëhen ushqimet dhe konformacionet e tyre që ju pishit produktin, në të njëjtën kohë dhe shkatërroni ngarkesën bakteriale duke qenë të sigurt për ta konsumuar. Vetëm 1 grad diferencë bën çfarë është e mundur që salmonella të shkatërrohet. Dhe vetëm kjo grada, vetëm 1 grad diferencë, mund të bëjë ndryshimin që klienti potencial i juaj në të ardhmen mund të helmohet nga salmonella ose mund të jetë i sigurt ndaj salmonellës. Prandaj është një avantazh të përdorim produkte të gatshme të sterilizuara pas sterilizuara të Europës, duke eliminuar rrezikun nga salmonella ose kontaminantë të tjerë të mundshëm. Quindi riprendiamo il discorso brevemente del ovo prodotto. Le të marrim dhe pak diskutimin përsëri për sa i përket produkteve Europa, che ci facilita la produzione, ci aiuta. Pra na lehtëson punimin, prodhimin, na ndihmon. Ci garantisce una tenuta maggiore su tutti i prodotti che andremo a realizzare. Na lehtëson të kemi një diversitet ose lehtësi punimi në të gjitha produktet që do gëtuajmë. E abbiamo la possibilità con il manuale dato in dotazione di Eurovo. E kemi mundësi madje që edhe me manualin e dhënë nga Eurovo di creare ricette molto molto particolari, avanzate e cose diverse per të prodhuar ose per të bërë receta shumë të avancuara, të veçanta dhe ndryshe. Dalle ganache ai biscuit, si ganache, biscuit, pan di Spagna. Quindi io sono felicissimo di aver presentato questa azienda leader in Italia. Prandaj unë jam shumë i lumtur që më dha mundësia për të prezantuar këtë kompani leader në Itali. L'azienda più forte sicuramente. Kompania më e fortë e sigurt në Itali. E quindi adesso c'è solamente da divertirsi insieme. Dhe tani na ka ngelur thjesht që të argëtohemi së bashku. Grazie. Faleminderit.